Zyra Federative e Hetimit Amerikan FBI ka bastisur shtëpinë dhe zyrën e Rudy Giuliani, avokatit personal të ish presidentit të Amerikës Donald Trump. Giuliani akuzohet se për parazitjeve presidenciale amerikane të vitit 2020 është përpjekur për të zbuluar informacione inkriminuese për kandidatin demokrat Joe Biden dhe djalin e tij Hunter Biden që lidhen me Ukrainën. Nga ana tjetër, presidenti Biden dhe djali i tij i kanë mohuar këto pretendime. Kontrollet në hapësirat personale të tij janë pjesë e një hetimi për lidhjet e Giuliani me Ukrainën, por avokati i tij ka mohuar këto akuza duke thënë se nuk ka shkelur asnjë ligj. Gjatë kontrolleve të rreta në shtëpinë dhe zyrën e ish-kryebashkiakut të New Yorkut, FBI ka sekuestruar disa pajisje elektronike, ndërsa kohë më parë Rudy Giuliani e ka konsideruar për ndjekje politike hetimin që po zhvillohet ndaj tij.